Komedia filmike, biznesmeni, nga aktori i njohur i humorit, Sevdai Radugoshi. Po, qa, përka të jam me qëtë, o prej, përstoti. Komedi nga e përditshmja jon, gjendja sociale në vend, mashtrimet, rëmbimet, shantazhimet, trajtohen përmes situatave me plot humor, nga personazhet e dashura, gazuzi dhe zemërnia. Ti ke ja? Shka e ka duhet qabla? Nga një biznes i vogël familjar, në përpjekje për të shlyer obligimet dhe borxhet e shumta, ballafaqohen me plot të papritura. Ej, marzot, di më mërë. Pa, pa. Zbuloni se çfarë ndodh në Biznesmeni, duke shikuar në TV Dukagjini, të hënën, më 28 nëntor, në ora 21:30. Vërejtje, kujdes nga të qeshurat. Me parë 200 mirë që se ku pa, i zëtë e di, që shri i përnë la 200 mirë një pa në gjo, pa, pa, kur, a i gare, ha bëna.